Besoj është situatë ndryshe nga të gjitha zhvillimet që kem pa në Kosovë pas pavarësisë, ata që ushtrojnë funksione shtetërore, kryeministri, kryetarja e parlamentit edhe ushtrues detyre e presidentit, dje kanë bërë shkelje kushtetuese. Kjo është ngjashëm me suprimimin e kushtetutës, e kam krahasu me ata që ka ndodhur dikur në kalumen. Pra është një ngjarje shumë e rrezikshme, një drejtim i rrezikshëm, edhe vërtet ju bëj thirrje që të ndalen, mos vazhdojnë në këtë drejtim. Ruajtja e pushtetit, mbajtja e pushtetit, ardhja në pushtet, është e mujshme duke respektu kushtetutën, duke respektu demokracinë e vendit. Nëse shkojnë kësaj rruge të rrezikshme, po na pamundësojnë pra funksionet në bazë të kushtetutës, edhe nuk na lojnë rrugë tjetër përpos që t'i drejtohemi qytetarëve, sovranit, që të mobilizohemi të gjithë, të mbrojmë kushtetutën e Kosovës, e kem detyrë, e kem obligim, Unë besoj që sovrani e bën këtë, e ka bërë në çdo etapë të jetës së këtij vendi, kuptohet me veprime që sovrani vetë i identifikon, që mund të jenë edhe protesta, edhe veprime tjera dhe përshkallëzime që i vlerëson të nevojshme, por prapë edhe një herë i thërras vetëdijes, ndërgjegjes gjithëve, të mos bëhen pjesë e shkeljes kushtetutës, e këtij turpi, njëkohësisht edhe zonjat që janë kandidate për presidente, po edhe deputetët e komuniteteve, jo shumicë, edhe gjithë ata që kanë logjikë të ndalen, pra mos vazhdojnë, me qenë pjesë e këtij turpi, kushdo që bëhet pjesë e veprimeve që me u shkel kushtetuta e vendit në këtë mënyrë, pra me u cenu rendi kushtetues, i mbulon turpi, do t'i mbulon turpi për jetë, pra s'ka lidhje kush janë, çka kanë bo deri në këtë moment, po nëse bëhen pjesë e e dhunimit kushtetutës, e kësaj sjellje të tillë të rrezikshme, kuptohet që pasojat do të jenë përjetshme për gjithë ata që bëhen pjesë. Ju faleminderit media.